Përshëndetje shenja virgjëreshës, kjo është panorama e interpretimit javor. Java për ju nis me kartën Peshqit, që është energjia e rrjedhës, bollakut dhe mundësive. Peshqit shpesh lidhen me financat, por edhe me lirinë për të zgjedhur drejtimin tuaj. Mund të ndjeni se disa gjëra po lëvizin më lirshëm se më parë, ose se po hapen mundësi që nuk ishin të dukshme. Kjo kartë ju fton të mos kufizoni veten nga frika e mungesës. Hëna. Hëna sjell intuit të fortë, ndjeshmëri dhe thellësi emocionale. Gjatë kësaj jave mund të kuptoni gjëra që nuk thuhen hapur ose të ndjeni më fort energjitë e njerëzve përreth jush. Hëna është një kartë që ju fton të dëgjoni instiktet tuaja, por pa lejuar që emocionet të errësojnë gjykimin. Dhelpra. Dhelpra kërkon kujdes dhe zgjuarsi. Ndoshta mund të përballeni me situata ku duhet të analizoni më mirë detajet, ose të mos i merrni gjërat si të mirëqëna. Kjo kartë nuk paralajmëron domosdoshmërisht mashtrim, por ju kujton se mençuria dhe strategjia do të jenë aleatët tuaj më të mirë gjatë kësaj jave. Kulla. Kulla flet për kufi, flet për të kaluarën, flet për pavarësi dhe reflektim. Mund të ndjeni nevojën të tërhiqeni pak nga zhurma e jashtme për të kuptuar më qartë një situatë të caktuar në jetën tuaj. Në disa raste, kulla tregon edhe distancë emocionale ose fizike, por këtu mua më duket më shumë si një periudhë vëzhgimi dhe vetë analize, sepse jo çdo përgjigje gjendet mes njerëzve. Në disa përgjigje gjenden më mirë dhe më saktë në qetësi. Kryqëzimi. Kjo kartë tregon se një zgjedhje ose një vendim po afrohet. Mund të mos jetë domosdoshmërisht një vendim i madh, por është diçka që kërkon qartësi për të përcaktuar drejtimin tuaj të ardhshëm. Kryqëzimi ju kujton se çdo zgjedhje hap një rrugë dhe mbyll një tjetër. Prandaj, unë do të thoja se është e rëndësishme të mos vendosni nga frika, por nga bindja. Gjarpri. Gjarpri është një kartë e transformimit, mençurisë dhe kompleksitetit. Mund të ketë situata që nuk janë aq të thjeshta sa duken, ose të vërteta që po zbulohen gradualisht. Në nivel më të thellë, gjarpri flet për një proces ndryshimi që po ndodh nën sipërfaqe. Pra, unë do të thoja se ju kërkohet durim dhe aftësi për të parë përtej dukjes. Yjet. Yjet mbyllin panoramën me shpresë, me qartësi dhe orientim. Duket se pas gjithë reflektimeve dhe zgjedhjeve, yjet sugjerojnë se po afroheni drejt një kuptimi më të qartë të rrugës suaj. Kjo kartë sjell besim te intuita dhe ju kujton se disa gjëra po vendosen në vendin e duhur edhe kur ju nuk kishini ende të gjitha detajet. Pra është një kartë shumë premtuese për fundin e javës. Sfida e javës për ju është karta manifestim. Pra, sfida e javës është të besoni mjaftueshëm te dëshirat dhe synimet tuaja për t'u dhënë formë konkrete. Ndonjëherë frika, dyshimi ose analiza e tepërt mund t'ju pengojnë të veproni në drejtimin e asaj që ju dëshironi vërtet. Bekimi i javës për ju është karta shenjë uji. Nëse kjo kartë përfaqëson një person, atëherë një individ me energjinë e shenjës së gafores, akrepit ose peshqve mund të sjellë mbështetje, mirëkuptim ose një ndikim pozitiv gjatë kësaj jave për ju. Nëse këtë kartë e interpretojmë si energji, atëherë kjo kartë sjell intuit, ndjeshmëri dhe aftësinë për të kuptuar atë që nuk shprehet me fjalë. Në Prism Oracle kemi kartën frikë. Dhe kjo kartë tregon se pengesa më e madhe mund të mos vinë nga rrethanat, por nga pasiguritë e brendshme. Frika shpesh zmadhon atë që nuk e dim ende, ndërsa kartat e tjera sugjerojnë se ka më shumë arsye për besim se sa për shqetësim. Dhe kjo javë ju fton të mos lejoni që frika të marrë vendimet në vendin tuaj.
Pra, kjo javë sjell reflektim, zgjedhje të rëndësishme dhe zbulime që do t'ju ndihmojnë të shihni më qartë drejtimin tuaj. Edhe pse mund të lindin dyshime ose pasiguri, intuita dhe qartësia do t'ju udhëheqin drejt përgjigjeve që ju kërkoni. Nëse unë do t'i jepja një titull kësaj panorame për ju do të ishte: kur ka përceni frikën e së panjohurës, yjet fillojnë të ndriçojnë në rrugën tuaj. Paç.